Edvin, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Edvin. Siç e tha dhe ju, sot ndodhemi në fakt në ndjekje të operacionit të policisë së shtetit të mbështetur nga forcat RNEA pikërisht në komunën Temal. Që në orët e parë të mëngjesit jemi drejtuar liçenit të Komanit, ku pasi kemi përshkuar 30 minuta me varg të liçen, tashmë kemi nisur ngjitjen drejt një prej fshatrave të kësaj komune, siç është fshati Vil, ku do të kryhet edhe ndërhyrja e strukturave të policisë për identifikimin dhe argjësimin e parcelave të kultivuara me lëndë narkotike. Pritet në fakt jetë një ditë gjatë këtyre operacioneve, pasi është një terren mjaft i vështirë malor dhe natyrisht do duhen disa orë për të përshkuar në këmbë nga strukturat e policisë për të mbërritur drejt këtij fshati e më pas shtrihen edhe në fshatrat e tjerë të kësaj komune që është ndër më të thellat e zonës së Dugagjinit dhe natyrisht pritet që edhe këtu të ketë parcela të konsiderueshme të kultivuara me lëndë narkotike. Ajo çfarë vlen për të theksuar të paktën në këtë ditë të këtyre operacioneve të strukturave të policisë në këtë ndërhyrje që po kryhet në terren, është fakti që deri në momentet që flasim janë asgjësuar diku mbi 200.000 rënj vetëm në fshatrat e komunës së Pultit dhe të Shoshit nga ana strukturave të policisë, ndërkohë që kjo sasi pritet jetë disa herë më e madhe dhe të rritet kjo shifër asgjësimeve pas këtyre ndërhyrjeve që do të kryhen në komunën e Temalit, ku paktën me gjitha gjasat, si pas informacioneve që kam arritur të siguroj nga drejtuesit e grupeve të këtyre operacioneve, do t'jenë diku 72 orë ndërhyrje nga ana e policisë vetëm në komunën e Temalit. Parashikohet pra prafërsisht për 3 ditë të tjera të zgjasë kjo operacion, më pas të përmbyllet i tëri për zonën e Dugagjinit. Natyrisht që këto 13 grupe të shpërndara në terren sa i përket ditës së sotme janë përqendruara në fshatra të ndryshme të komunës së Temalit dhe do të jetë një punë në fakt e vështirë që do të zgjasë deri në orët e vona të mbrëmjes. Ndryshe nga çka ndodhur me komunat e tjera të zonës së Dugagjinit, këtu parashikohet që forcat e policisë të kalojnë edhe natën në komunën e Temalit për të qenë të gatshme edhe gjatë orëve të nesërme për të ndërhyrë në terren. Pra, janë marrë masa, Bepin, janë ngritur kampingje në atë zonë, sa i favorshëm është terreni, pasi bëhet fjalë për një terren të thyer edhe për një terren as pak të favorshëm për forcat e policisë në këtë rast? Në fakt është një terren mjaft i vështirë, që tashmë e kemi nisur këtë rrugtim me policinë në këmbë, do të zgjasë diku rreth 3 orë për të mbërritur deri në fshatin e parë të kësaj zone dhe më pas do të nisë ndërhyrja e forcave të policisë në parcelat e para që do të hasën të kultivuara me lëndë narkotike. Janë marrë natyrisht masat siç ka ndodhur në fshatrat e tjerë të komunave të Pultit dhe të Shoshit, ku do të ngrihet kampingu për strukturat e policisë për të kaluar orët e mbrëmjes. Si është kryer transportimi i forcave efektive të policisë në terren, Bepin, me helikopter nga ajri apo jeni thjesht duke lëvizur, jeni stacionuar diku dhe pastaj po lëvizni në këmbë? Tashmë prej më shumë se 2 ditësh nuk ka më patrullime nga ajri, janë ndërprer, dhe transportimi i efektive të policisë, por dhe i forcave RNEA është kryer nëpërmjet automjeteve të tyre deri pranë liçenit të Komanit, më pas përmes varkave është bërë përshkimi këtij deri në arritjen e pikave hyrëse të fshatrave dhe më pas të gjithë efektivët i drejtohen këtyre zonave në këmbë. Pra, i vetmi patrullim është ky, përmes ecjes në këmbë të efektivëve të policisë, por edhe nëpërmjet varkave. Sa i përket nga ajri janë ndërprerë siç e thash prej 2 ditësh. Shikoj gjithashtu në këtë raportim që po të merret fryma, kam përshtypjen që terreni vërtet është i vështirë aty edhe jeni duke u ngjitur në mal. Po, është një terren relativisht shumë i vështirë. Për të përshkuar, nuk e di se sa është e mundur përmes disa fotove të para, sepse një problematikë tjetër në këtë zonë. Kemi edhe foto edhe pamje ndërkohë. Jemi duke u ndjekur në momentin që po bisedojmë bashkë. Po. Jam munduar të dërgoj diçka përmes telefonit sepse është edhe e vështirë për shkak se në pjesën më të madhe të këtyre zonave mungojnë valët telefonike dhe natyrisht shërbimi i internetit është thuajse inekzistent në shumë prej këtyre zonave. Por gjithsesi, edhe gjatë orëve në vijim do të kemi ndoshta detaje shtesa e përket pamjeve, por edhe informacioneve të ndërhyrjeve sa i përket asgjësimit të parcelave. Pa tjetër edhe i pyetje të fundit, Bepin, a ka hasur rezistencë policia gjatë ndërhyrjes në këto zona? A ka patur më shkëmbime zjarri nga jashtë quajtur i grupi zjarri tashmë apo nuk është bërë më i gjallë? Fatmirësisht nuk ka patur më të shtëna. Shpresoj që të mos ketë në komunën e Temalit, kur do të ndërhyhet
në orët në vijim. Natyrisht se për këtë grupit të zjarrit vijojnë hetimet për gjetur dhe pjestar të tjerë, sepse deri në momentet që flasim ka vetëm dy të arrestuar, pa përfshirë kryeplakun, i cili është personi i tretë i rënë në pranga.